Për të mësuar më shumë mbi festën e miqësisë, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me korrespondentin e Euronews, Blerim Kore. Blerim, të përshëndes edhe një herë. Kënaqësi që rishihemi. Ka mbaruar apo jo sezoni veror në Eurocaster? Duket se kemi një tjetër fest, festa e miqësisë, e cila në fakt mbledh jo vetëm shqiptarët, por gjithashtu edhe tuaj. Sezoni veror ende nuk ka mbaruar në Gjirokastër për sa i përket turizmit, madje edhe në këto ditë para të muajit shtator kemi një fluks të konsiderueshëm, pra siç e shikoni edhe në sfond vazhdon fluksi i konsiderueshëm i lëvizjes së turistëve vendas dhe të huaj në qytetin e Gurt. Në këtë kuadër vazhdon edhe organizimi i aktiviteteve të ndryshme kulturore artistike të cilat jo vetëm gjallërojnë qytetin, por tërheqin edhe turistët vendas dhe të huaj. Ashtu siç e theksuat edhe juve, festa e miqësisë është një prej këtyre aktiviteteve, ku sot është nata e tretë e organizimit të kësaj feste, është aktiviteti mbështetur nga Bashkia e Gjirokastrës me pjesëmarrjen e artistëve me emër Aleksandër Gjoka, Elton Deda, Redon Makashi, e 10 artistë dhe shumë artistë të tjerë, ndërkohë edhe DJ-i të njohur, e cila për 4 net me radhë po gjallëron në zonën muzeale të Gjirokastrës duke tërhequr turistët vendas të huaj. Por festa e miqësisë nuk është i vetmi aktivitet i cili organizohet këtë fundjavë në Gjirokastër. Në aeroportin e qytetit aktualisht po organizohet aktiviteti Sky Dive në Albania, ku turistët apasionuar pas sporteve të aerit, parashutistë nga Italia, Rumania, po edhe shqiptarë të ardhur nga qytete të tjera, po edhe vende të ndryshme të Evropës, fluturojnë përgjatë aerodromit të Gjirokastrës, duke u hedhur nga lartësitë të ndryshme dhe duke shijuar fluturimin me parashutë dhe sportet e aerit këtu në Gjirokastër. Pra, janë një sër aktivitete kulturore, artistike, sportive, të cilat po gjallërojnë qytetin e Gurt në këtë fundjavë, duke bërë më tërheqës atë, jo vetëm për sa i përket banorëve, por mbi të gjitha për turistët, të cilët vazhdojnë të jenë në një numër të konsiderueshëm ashtu siç e theksova edë në këto ditë të para të muajit shtator. Po, Blerim, doja do të pyesja gjithashtu. Duket se nuk po kuptohet kur mbaron sezoni verore, kur nis vjeshta e le themi sezoni dimror, duke qenë se nga ajo që sapo përshkrova aktivitetet janë jashtëzakonisht të shumta në Gjirokastër. Kështu ka qenë edhe vjet. Vitin e kaluar, mund të themi se ka pasur numër turistësh, po si vjet cilësohet sezoni më i suksesshëm, megjithatë gjatë viteve të fundit vjet drejt shtrirja e turizmit gjithvjetor në Gjirokastër. Pra nuk kemi përqendrim të turizmit vetëm gjatë muajve të verës, po tashmë turizmi mund të themi se është përgjatë gjithë vitit në qytetin e Gjirokastrës. Dhe un kam kënaqësi që në këtë orë të mesditës në këtë lidhje live të përcjell nga mesi pazarit, nga qafa e pazarit që i themi në gjirokastritët, larmishmëri, madje siç e shikoni në sfond janë edhe disa turistë me bicikleta të cilët vetëm gjatë rrugëve të kaldrëm Trapash, pra është një atmosferë e veçantë e cila mbizotron në pazarin e Gjirokastrës, mbi të gjitha i sjell gjallëri qytetit, është pjesë e ekonomisë lokale, çfarë bën që Gjirokastra të ketë turizëm përgjatë gjithë vitit. Pra le të shpresojmë se tashmë do kemi një turizëm të qëndrueshëm përgjatë gjithë vitit në Gjirokastër. Po, Blerim, siç e the, skydiving, festa e miqësisë gjatë këtyre ditëve, po ndërkohë gjatë javës, në fillim të javës, çfarë bëjnë turistët gjatë ditës, por edhe në orët e vona le të themi të darkës, çfarë i ofron Gjirokastra atyre? Unë më përqendrova vetëm të aktivitetet e fundjavës, po sërish të hënën në Gjirokastër në kuadër të ditës së shënjtërimit të Nën Terezës, pra 5 shtatorit, sërish të hënën në mbrëmje ka sërish aktivitet artistik në Gjirokastër, do jenë pjesëmarrës disa artistë të ardhur nga Italia, të cilët do të performojnë në skenën e kinoteatrit Zihni Sako. Pra aktivitetet nuk janë të përqendruara vetëm gjatë fundjavës, por janë të përqendruara kryesisht përgjatë gjithë ditëve të javës në Gjirokastër. Megjithatë, aktivitetet janë një pjesë e guidës turistike, pasi turistët vizitorët kanë mundësi të njihen me vlerat e trashëgimisë kulturore, me pazarin karakteristik, banesat e Gurta, por edhe rrethinat, me vlerat e trashëgimisë kulturore në zonat e lungjërisë, Zagorijes, Odrijes, pse jo edhe të Libohovës. Madje tashmë flasim për një turizëm të integruar, ku turistët që vizitojnë Sarandën, vizitojnë dhe Gjirokastër dhe Anasjellta. Madje pjesë e guidës turistike tashmë janë dhe qytetet e përmetit, Tepelenës dhe rrethinat e tyre. Pra, rajoni Gjirokastër ofron një guidë të pasur turistike, çfarë turistët kanë mundësi ta vizitojnë, vizitorët e huaj, vlera natyrore, vlera të trashëgimisë kulturore, vlera të turizmit religjios, të turizmit aventurës, të cilat i shtohen dhe aktivitete duke bërë që ditët e pushimit, ditët e sezonit veror që kaluan dhe tashmë të këtij fillim shtatori po kalojnë turistët në Gjirokastër, të jenë të mbushura plot gjallëri duke bërë Gjirokastrën, pra rajonin e Gjirokastrës në përgjithësi, një trend tërheqës gjithmonë më tepër edhe për turizmin ndërkombëtar. Po, Blerim, doja do të pyesë gjithashtu, si e thënë pak më parë, Gjirokastra në shumë raste është edhe pjesë e një, le themi, guide turistike. Pra, ka shumë turistë të cilët e vizitojnë vetëm gjatë ditës. Po, ndërkohë, nëse do të bënim, nëse do të flisnim për një mesatare për sa i përket net qëndrimeve, cila është ajo?
A e ka mundësuar Gjirokastra edhe këtë vit akomodimin për turistët e huaj dhe ato vendas ka pasur në një moment ezaurim të plot? Çfarë mund themi në lidhje me këtë? Mund themi se përgjatë gjithë sezonit të verës Gjirokastra ka qenë plot me vizitor, plot me turist dhe njësit akomoduse hotelet jo vetëm në qytetin e Gjirokastrës, po edhe në Rethina, dhe nuk flasim vetëm për hotele tradicional, po flasim për njësit të ndryshme akomoduse të cilat i përshtasin në banesa, në shtëpi, pra janë rreth 250 njësi akomoduse së paku që numërohen në Gjirokastrë dhe Rethinat, kanë qenë plot për gjatë gjithë sezonit veror, pra kanë qenë të prenotuar, madje me sa kam biseduar me administratorët e tyre, me pronarët e tyre, edhe gjatë muajit shtator, pse jo edhe ditëve të para të muajit tetor, këto njësi akomoduse janë totalisht të rezervuara. Pra, po megjithatë do të theksoj se Gjirokastra nuk është njësi e shkëputur nga turizmi. Gjirokastra është njësi e integruar e turizmit në rajonin jugor. Gjirokastra nuk do kishte kuptim pa Rethinat. Gjirokastra nuk do kishte kuptim pa qytetin e Sarandës në këtë periudhë ku shumë turistë vinë nga Saranda në Gjirokastër dhe Anasjellta. Gjirokastra nuk do kishte kuptim pa vlerat e trashëgimisë kulturore në zonën e Libohovës, Dropullit, Përmetit dhe Tepelenës. Çfarë Gjirokastrën e bëjnë epiqendër të rrejse për turistët, duke i rritur, mund themi se mesatarja e ditëve të akomodimit gjatë kësaj periudhe për turistët ka qenë 4 deri në 5 ditë. Pra nuk flasim më për turist kalimtar, për turist që thjesht akomodohen në Gjirokastër, po kemi kaluar në një nocion të ri të prenotimit të pushimeve verore në Gjirokastër. Pra tashmë turistët vinë në Gjirokastër për të prenotuar pushimet verore, për të kaluar një sasi kohë qëndrimi të pushimeve verore, e cila në këtë sezon varion nga 4 deri në 5 ditë dhe mund themi se ka qenë i konsiderueshëm numri turistëve. Siç e shikoni, fliten gjuhë të ndryshme në rrugët e Kaldrëmta. Aktualisht mund të dëgjoni italisht, spanjisht, anglisht, gjermanisht, greqisht. Pra janë një sër gjuhësh që fliten, çfarë tregojnë se tashmë Gjirokastra është trendi i turizmit ndërkombëtar. Po është kthyer destinacion dhe për këtë na vjen shumë. Gjirokastra së bashku me Rethinat e integruar gjithmonë. Po, pa tjetër. Blerin doja do të pyesja gjithashtu edhe për sa i përket... Mund themi se në këtë me... Po, mund themi se... Po. Po, mund të barosh. Kishe diçka për shtuar. Po. Jo, doja do të pyesja... Mund themi, po, mund themi se në këtë mes kemi kontribuar... Të gjithë. Po. Doja do të pyesja në lidhje me mbrëmjen e sotme të festës së miqësisë. Nuk e di, ke informacion për sa i përket artistëve që do të marrin pjesë? Po. Ka një sër artistësh të minjohur të muzikës shqiptare, deri tani kam performuar Westside Family, tre muskujtarët e minjohur, artistë shumë të cilët sërish do ngjiten sërish në skenë këtë mbrëmje të Gjirokastrës, po jo vetëm sot, po edhe nesër. Pra janë 4 ditë të festës së miqësisë të mbështetura nga Bashkia e Gjirokastrës, të cilët po gjallërojnë zonën historike. Madje mund të themi se qysh tani në sheshin e Çerçizit kanë filluar të vizitojnë turistët, të jenë të pranishëm, duke u bërë pjesë e kësaj. Pra nuk përqendrohet vetëm gjatë orëve të mbrëmjes, po përgjatë gjithë ditës. Tashmë sheshi i Çerçizit është qendër e festës së miqësisë, duke tërhequr banorët dhe mbi të gjitha turistët vendaset të huaj që vizitojnë qytetin e Gurt. Blerin, falenderoj shumë për këtë komunikim. Kënaqësi, uroj punë të mbar, fundjavë të mbar gjithashtu.